Kompeticionet muzikore shqiptare ndër vite kanë nxjerrë shumë artistë të cilët sot janë shumë të pëlqyer nga publiku. Por fatin e njëjtë nuk e patën të gjithë. Në vazhdim, gazetarja Irma Gjema komenton disa nga emrat të cilët kanë dalë nga këto konkurse garimi. Tregu muzikor shqiptar sot është mbi populluar nga këngëtarët, por jo se cili prej tyre arrin të kap atë që do. Tashmë është dëshmuar se shqiptarët kanë shumë talent e shije muzikore, e në ditët e sotme kushdo që i ka kushtet financiare, po ja del të shfaqet në publik, qoftë edhe pa talent. Ndërsa njësoj nuk ishte para disa vitesh, kur të gjithë që kishin talent për muzik, duhej të konkuronin në ndonjë kompeticion muzikor, e vlerësoheshin nga juria profesioniste. Ethet e së premtës mbrëma mund të themi lirisht se ka qenë konkursi që ka prodhuar më së shumti këngëtar, që shumë prej tyre edhe sot janë aktiv e shumë të pëlqyer nga publiku. Edhe pse në atë kohë disa prej tyre nuk arritën të fitonin e as të futeshin në finale, sot kanë vënë themele të forta në industrinë muzikore. Nga ethet e së premtës mbrëma, ne kemi zgjedhur disa emra për të cilët Irma ka nga një koment. Tu janë njës prej etheve të cilat kanë qenë vitet e 2000-2003, diçka që ashtu, vret një dalim shumë i madhë prej kompeticioneve në ditëve të sotit që i mahën. Ethet kanë qenë shumë serioze në atë kohë, ethet e së premtës, jemi mbledh krejt njerës, krejt familja mi pa. Edhe qka ka qenë dalimi në ethe atëherë, është pjesmarja e artistave, emrat e mëdhej që i sot jënë në skenë muzikore që e kanë në një prezencë të fort edhe vazhdojnë të jenë ndër emrat ma dominant në skenën, sidomos femrat, se atër me shku s'ka patë shumë. Po shumica prej artistave të cilë ndoshta edhe nuk jonë pranu shumë mirë një ethe edhe kanë pas një sukses shumë të vogël një ethe, nuk kanë ndalu me qatë pikë. Kanë vazhdu edhe jonë marë me karierë edhe kanë përparu disa prej tyre. Disa prej tyre kanë vazhdu të porzëve. Edhe sot jonë artistat mirë, jonë artista me emër, po prapë nuk e kanë suksesin që kanë mujtë me pasë. Në rastet veçanta e kemi vrejt prej etheve, ata që kanë pasë talentin, që kanë pasë yllin balë, sot jonë artistat mëdhaj. Po kemi edhe disa rastet tjera që nuk kanë mri, disa dhe kanë lonë karierën. Tash, jënë dy probleme aty. Nuk kam pas mbështetje, është fakt që nuk kam pas mbështetje mbas mbarimit kompeticioneve, për shembull kur u kry ethet, nuk kam pas mbështetje artistat prej etheve, prej artistave tjerë, u desht me vazhdu karierën e tyne me forcat e veta. Këtu vjen problemi tjetër, menaxhimi i karierës. Është dosh me qenë shumë politikan në tru, për me pas një menaxhim shumë të mirë të karierës. Qaj menazhim nuk ndalit me qaq, do me thonë nuk është une po bona artiste, mas etheve, po dalë, po bona super ill, edhe veç po vazhdoj mandi se une jo me famshme. Menazhimi karierës shkon deri ditën e fundit kur vendosi me nalë karierën tane, mës me qenë më artist. Këta e kemi shumë në rase të rallat e artista tanë që din me majtë karierën, se cilje kanë ka një ulljen karierë, mës të mashtu, po nalën pak stopohën, shkojnë pak mrapa dhe ma dikë thejmë prapë. Që ajo është menazhimi në karierë është shumë i zërshëm edhe artista tonë që kam qenë pjesë e jetheve shumisa s'kan ditë me bo. Gjensira në kohën kur ka marë pjesë në kompeticione, ka qenë thjesht një emër edhe një zaj bukur. Të gjensila kam ri fama pak ma volë. Dhe me thonë, këto vrehët, menazhimi i karierës gjensila që ka dashtë mu bu artiste, pavarësisht që ka qene nënta në top 10-she, dhe me thonë, nuk u afruas në finale në top 5-she ose ma vonë. Edhe gjensila ka mri me qenë një emër i njoftëm, me qenë një artiste shumë e veçantë, ma vonë, jo për shkak të etheve. Kjo është rasti, do me thonë, kur gjensila nuk u bo e famshme që ka qenë pjesë e kompeticioneve, po u bo e famshme se ka punu në karierë, ka punu në za, ka punu në këngë, që sot e kemi një gjensila mjërteza një super këngëtare. Edhe një plus në karierën ose njëtën e gjensilës ka qenë edhe bashorti, besi, cili normal ftyrë publike, aktori famshëm Shqipni, edhe ajo është një plus ekstra në karierën e gjensilës, e cila e ka një mu gjensilën pak a shumë mu qas në publik, se është pak problem mundo prej një burrit famshëm që e ki me bu një figur tanën.
të mu personalizu, është shumë e vështirë. Agjencia në fillim e ka përdorë mençëm pjesën e besit, do të thonë e ka marrë publikun e tij, e ka bërë për vete dhe ka vazhdu me karrierën. Sot janë dy personazhe, nuk është veç gruaja e besit, po është Agjencia. Që mund na më thon besi është burri i Agjencisë tash. E Rosila ka qenë njëna prej emrave ma të famshëm, të thonë, ma të pëlqym në kohën e jetheve, edhe kam ri deri në top 5 në pozitën e 3 nëse s'ka bojse, dhe atërë kom pas favorite, po që ka ugon e keqe e saj e Rosilës që ka vazhdu me disa festivale, ka marë pjesë, ka bo këngë, po nuk u përkushtu në karierë fuqishëm mu bu një emri matë, edhe pse ka talentin, domethënë e ka yllin në ball. Ajo zani i Rosilës është i pakrahasueshëm me artista, por Rosila ka vendosur një karrierë më stabile, më të vogël, domethënë me pjesëmarrje nëpër festivale, jo me bohite, jo me bo koncerte që është trendi tash, po prapë Rosila është një emër që nuk harrohet. Edhe më merr mendja që krejt publiku emrin e Rosila Gjulbikut krejt e dinë. E Floka është një personazh shumë unik, ka qenë atëherë unik edhe është hala unik sot, po fatkesisht, du më thonë, festivalet, kompeticionet nuk janë konë në favorin e saj, edhe pse ajo ka marrë pjesë shumë shpesh, ka qenë edhe njëthe e majnë menë edhe atëherë kur ka qenë njëthe, po nuk ka qenë në fatin e saj, nuk ka qenë krahun e saj kompeticionet. Për ata edhe Floka një kohë edhe pat pauzu, jo prej muzikës, po u duft me punu ajo në karrierën e vetë, mu bu emër jashtë kompeticioneve, jashtë festivaleve, mu bu Floka që sëtë është të e bu ato. Po ma mërmenja mu, të është opinioni jam që Floka pak si vonja ka njësë me ndërtu një karrierë të fuqishme. Ka që njona ndër emrat, njona ndër zanat më të mirë të etheve në atë kohë, në një top 5 favorite Floka, talentin e ka dhe të zoti, po e ka ka pak ma vonë këtë menajimin në karierë, e ka ka pak ma vonë se që u dasht me dhezë në skenë. E keqja në tregun tonë, në skenën muzikore është i dush me qenë komercial gjithësysh. Dhe më thonë artistat jo komercial, kemi shumë raste, repera, si qifti Tejstus për shumë që nuk është komercial. Njona prej ty në është edhe Rona Nishriu, e cila nuk është komerciale, është artiste. Ajo bën artë, edhe që ajo është nashta mëkati që Ronën e ka ngecë në karierë se nuk ka qenë komerciale. Dhe me thonë, Rona ka qenë edhe është sot emri zani ma i bukur i skenës, po thjesht është një artiste që nuk dënë komercialin, është një artiste që bën artë, po këtu të na nuk mbjetonë nëse nuk i e komercial. Dush me pas të kankë shumë hite, dush me pas kankë shumë me këty, mu dredhav, me bo spote shumë wow. Rona, du më thonë, e kemi edhe me kankën sus, për shambull, ku kam ri, ajo s'kam ri asë një artist, po kam betë që aty, nuk ka përparu, nuk ka hecë ma shumë. Du më thonë se komercializmi i përbin krejtë. Samanda është një emër super i mirë, edhe zani i saj, dhe me thonë, është njëni prej zanave të mitë preferum në skinë, se është një zani që mungën të na. Samanda i ka dy, e ka komercialin, që dinë më kënë komercialin, me bu kangën e për klaba, me majtë koncerte, po me kangën e fundit e kemi pa që Samanda dinë edhe më këthy në balada super të mira. Samanda është njona për artisteve që kompeticionet i kanë ndihmu. Nuk është që i kanë ndiku negativisht në karierë. Se Samanda ka qenë shumë e re kur ka marrë pjesë në kompeticione, edhe që ajo ka qenë rritja që i kanë ndihmu kompeticioni mu rritë Samantën artistikisht. Se ka qenë shumë e re dhe normal ti nuk din qysh me përdorë zani kur i e shumë e re. E kompeticionet e kanë ndihmu Samantën shumë me mësu qysh me përdorë zanin. Edhe sot është Samanda Karavela ku është sot. Vjen në konkurime fundit e Mojkanve, Elvana Gjata, 16 vjeç nga Tirana. Elvana Gjata, qa me full? Qa me full për ta? Elvana është, nuk ka fjallë për kritika, se shpesh e përmendim emrin e saj,
nuk ka fjalë për kritika, unë edhe në për çdo intervistë tjetër e thom Elvana është shembulli konkret që çdo artist do të më marë jetën e saj, që shë menagjën karierën, që shë menagjën jetën private, që shë menagjën krejtësarën jetë. Elvana është një njëri që menon 10 herë para se me qitë një hapë. Edhe që ajo e ka bu sëtë ku është Elvana ikone muzikës, mos të folim për kompeticionet që ka marë pjesë, ato janë ku një plus ekstra i madhë, në kujtohet që shka qenë Elvana 16 vjeqare, nëse nuk ka bëjë, ose 14 njona, ka qenë shumë e re, po kompeticionet e kanë rrit, e kanë bo artist, dhe me thonë Elvana u kriju si artiste në edhet e së premtës, edhe pse se ka fitu, ka qenë njona prej favoriteve, edhe nuk e ka marrë të porzën si shumë artista mbas kompeticioneve, mbas pjesëmarrjes saj në edhe në festivali, në për eventet tjera, nuk e ka marrë të porzën, ajo e ka menaxhu vetën me hyp deri në maje, që është shumë se një fështirë, po me këqyrë me një anë kompeticione asaj i ka ndimu shumë. Edhe pse shumë njerëz nuk e majnë men, për shambull që Elvana ka qenë pjesë e jetheve, se e majnë men Elvanën sot që është kriju, po fillimet e saj mësë të kishin qenë edhet, unë e shumë dyshoj që Elvana kishin sot ku është. Është një një pej të pak të rasti rallë që një kompeticione i ka ndimu. Se apet po thonë, kompeticionet në atë ku edhe sot nuk ndihmojnë artistat me përparu në karjerë. Që kjo është dami ma i madhë, se për shambull ti merë pjesë në Nethe, merë pjesë në The Voice, merë pjesë në X Factor, ku do, ti si ta krynë, u krynë mo me ty, nuk merët kërkosh me ty. E Elvana e ka shfrytzu pjesëmarje në saj, e ka shfrytzu famën që e mund në atë ku, ka punu me vetën, ka punu me zanin e saj, masi që kanë përfundu jetët, masi që e ka kry, do me thonë, kompeticionin e saj, Elvana, që e murë pak famën, që ka i ka një mua e saj edhe që e ka lujt lojen, është një sen shumë i mirë se Elvana nuk u shkëput për një kopi skenës, ma ndimu këtu japet, po Elvana i ka shfrytzu famën që e murë, sa do pak e vugër që ka qenë ajo, e ka shfrytzu edhe kartë me bashkëpunime me artista super të mdhajt asaj kohë, që është edhe Geti, me atë kongën Shoko Amrin konga, mos më mundo, oh baby, dhe me thonë, ajo e ka shfrytzu që atë kohën e kompeticioneve, ka marrë pjesë nëthe, ka vazhdu mandej me bashkëpunime, që që ajo me Getin, ma mermanja që hukon pika kyqe, me qitë Elvanën në trek si një artiste super e kompletume. Tash me këshyrë që atë spot, apëtin do këtë shumë që që kam bo, po Halja nësot e din tekstin asaj kongë, nësot halja e knojmë atë kongë. Dhe me thonë, që ajo është menazhimi i mirë i karierës se Elvana ka bu bashkëpunim. Me njëherë mas etheve ka bu bashkëpunim, me një super emër që ju konë tingulli trend atëherë. Dhe me thonë, ata ju konë inë ndër artisat ma të famë shumë në atë kohë dhe sot jënë. Po ka marrë bashkëpunim me ata, ka bu kongë të mira, ka punu me artisat mirë edhe ka mri me bu venin e vetë në skenë muzikore. Le të shohim se kush është kjo vajza me këtë pamje kaq të bukur. Unë i gjuaj të gjithë personazhet interesante ata që vishën bukur. Ti je shumë interesante. Ne të njohim ty. Po, unë kam qenë dhe gjeniu i vogël dhe kam zor vendin drejt dhe tashmë në zor vendin e parë në X Factor. E këto kompeticione tash që janë më të reja se edhe kanë qenë shumë uhu. X Factor dhe The Voice. Këto janë kompeticione që duhet me ndihmu artistave. Domethënë nëse ty të vjen prej krejt kompeticioneve, sa viti jënë majt, The Voice edhe X Factor, e kemi vetëm një emër që kam ri në track, ajo është Ari Lena. Edhe është gjyna, edhe është mare për kompeticionet, pse nuk i përkrajnë artistat masi që ta krynë. Sony është e vetëmja që u munu, ju e vetëmja, se dhe tu nga ka qenë, po Sony u munu me konkurentin e saj, me qitën track, me bo bashkëpunim me to, po thjesht nuk, fati nuk e ka dasht, ashtë që ka ka ndodhë mrapa, nuk e di, po ajo munu. Ari Lena është e vetëmja prej krejt këtyne kompeticioneve që ka dalë edhe sot e ka një karirë edhe është një artiste super e mirë, më thonë që ka vazhdu karirë asaj dhe jashtë kufive shqiptarë. Po emra tjerë që kanë qenë shumë emra premtus, që kanë mujtë me mridi, që kanë në tregun tonë, se unë e kom pas knacil me qenë mrapa aty në kompeticioneve dhe kom pa që është kanë shku punt mrapa. Nuk është e mirë për artista tonë, se për shambull e kemi edhe qiftin e Festina Mezinet,
është njëna prej këngëtareve që muzani i saj më pëlqen shumë se ka shumë unik. Edhe pavarësisht tentativave që Alban Skënderaj e ka pas në mentor, ka u mundu Albani me ndihmu Festinës në karrierë, po prapë duhet kompeticionet me qenë ato cilat e marrin një artist, e qesin në treg, e bojnë fitus, për shembull si Ari Lena, ka qenë fitusja, e ka marrë tuna, e ka ndihmu, e ka suportu, përka qita Ari Lena ka në tuna, ja ka shpërndoa ka në këta soj, i ka ndihmu edhe mandi, e keqja të narë si në momenti që kryet kompeticioni, fitove nuk fitove, te mo e ki tungë. Rallë herë ndodhë që fituesi një gare të vazhdoj të ketë sukses edhe pas përfundimit të gares. Kjo gjë është dëshmuar pothuajse në çdo edicion të këtyre kompeticioneve. E tre emrat të tjerë që vërtetojnë këtë gjë janë Enca, Fifi dhe Yllimani, tre artist që sot po mbizotrojnë në tregun tonë. Fifi është njëna prej artisteve që kërë kom palë në vitin 2011 e ka pas zoni që e ka sot, dhe më thonë zonin fantazi, po nuk e ka pas për krajën e artistave, edhe pse ka marrë shumë pjesë në për kompeticione, në për festivalje, u mundu shumë në karierë, dikur edhe me një farë mënyre heki dorë, e la karierën e vetë, nuk u bo artiste, i nimoj ke artistave tjirë mu bo artista. Shkryj ke tekste, bëj ke via muzikore, që është gjyna se Fifi është një zo që nuk e ka tregu jonë. Edhe që ajo është e keqja se Fifi Sarë që ka marrë pjesë nuk ka fitur, nuk ka pas për kraje me hypë manajt. Edhe tash ka ardhë koha kur Fifi me forësat e veta jashtë festivaleve, kompeticioneve, ka arrit me bo diçka. E kemi edhe që ka ngën me Kreshën, që për mendimin të amur shumë gjyna që nuk e ka fitur këngën magjike. Këthejmi prapti që ajo backstage që ka ndodhë në përqise festivale. Dhe me thonë është gjyna nëse me një festival shko një artist dhe thot unë e vi qëto veç me fitu, për ndryshë nuk marë pjesë. Edhe festivali normal e merë, se është emër i madhë. Me këtë rasti nuk i jep hapsin artistave tri, si Fifi për shembull, nuk është artiste e re, është artiste me shumë karirë, po është e re në tregun muzikor për njerëz me kanë të soj. Edhe me një farë mënyre e demoralizon artistin, se nuk i jep hapsin për shembull fitoje, leje le ta fitonë. Le të vendosë publiko, le të afiton Fifi këngën, i avullnet asaj me përparu në karierë, i avullnet artistave tri me ardhë, me bu muzikë, se është gjyna se skena jonë ka shumë pak artista, dhe pse jonë shumë në amër ka shumë pak artista të mirë. Edhe artista të ri jonë ata që kanë me vazhdu skenën, se dikur këta plakën, nuk më nënë krejtë më bu Sabri Fizulautash. Po politika në skenën muzikore që ajo po mbizotronë ma shumë se talentin një artisti. Edhe Yllimani është rasti tjetër, për shembull, unë ju le gjithë e kom thonë që ka e ka pas një të keqe, një pikë zez në karierë, se Ylli ka dalë shumë herët. Edhe Ylli ka dalë si fmi ka kënu. Edhe ma ndi kur merke pjesë në për kompeticione, nuk ka fitu, nuk ka përbaru, se gjithmonë e kemi pas atë Yllin e vogël. Edhe ka ardhë koha kur edhe Ylli e ka pas që kompeticionet edhe festivalet nuk jënë një mjetë që mundet me përdor një artist me mri në karierë. Êshtë krejt e kunder ta. Dhe me thonë, ti mundesh me dalë në për kompeticione, me mundu me bo këngë të mira, në për festivale, me marë pjesë, edhe prapë s'ki me mri kur gjo. Shumica artistave dhe kam pa që mjeti i vetëm që mundet me arrit në karierë, me bo një karierë shumë të madhe është vetë. Nëse i jep ti vetë zorë, nëse menaxhon karierën ti vetë, jashtë atyne. E që kjo është e keqe se na qatë shumë kemi artistat mirë. Qasë shumë kemi festivalit bukra në Shqipëni edhe në Kosovë, sa që është gjyna mës me marë pjesë artistat në ato festivalit se krejt thonë si gazetare shobizit, krejt më prapa vi thonë jo valla s'po marë pjesë se kur gjusë po bojnë ata për mu. Edhe që ajo është e keqa që do të me hekë këta edhe mi shti artistat me marë pjesë në për festivalit. Në për festivalit është një sen shumë i mirë që ndodhë se që aty i shojnë produktet më të mira muzikore që i qesin artistat një festivalet. Kariera, dhe më thone, një artisti nuk është veç talenti. Kariera, mundet me bo një karierë shumë të madhe një artist, edhe nëse ka pare, nëse ka paraqitje fizikët mirë, nëse dirë me manovru, me pamjen e saj, me financa, me publikon. Ky rast është Enca. Enca ka provu shumë herë, ka qenë dy herë pjesë e kompeticioneve, nuk ka arrit, ka qitë kongë vetë,
ka tentu me qeni artiste shumë vajzë mire, urt, me këngë shumë omla, nuk kam ri kur gjo. Edhe e majnë men 2012 ose 13 në me një intervjis me Insën që kemi pas, ka qenë shumë një good girl, asë e omëll e urt. Po e ka pa që tregu nuk pedon që atë Insën. Edhe që ka kanë dimu në karierën e Insës, me qenë Insa ku asët, janë financat. Dhe me thonë ka investu në karierën e vetë, ka bo paracitje, u bo një ndryshin drastik, Insa kush ka qenë edhe Insa kush është sot. Shumë njerëz nuk e majnë men Insën që shka qenë, që ka marrë pjesë në për The Voice e tjerë. E majnë men Insën që është sot. Që ajo është, Insa ka investu në vetit, është mira kesh, ajo metët publiku me vendosë, po nuk, une personalisht nuk e cilësoj Insën si një artiste që e ka talentin ti për të madhë edhe ka punu me talentin e saj. Insa ka punu me sene tjera, për me mri një karirë të bëshme që shë ka sot. Edhe po folim karirë të bëshme nuk e ka vesh në tregun tonë, se këtu të na prap kant, Insa po punon për jashtë, Insa nuk po punon për tregun shqiptarë. Dhe me thonë nuk mujna na me foli Insa sa e famshme është në Shqipni edhe Kosovë, se Insa po punon për venet Insa, lutna, mos më nalë ndorë. Insa po punon për jashtë. Po që kjo dallimi mes pezojmë Elvana, ose Ildimani, ose edhe Samantha. Dhe me thonë, jënë emra që kanë talent, e kanë zanin fantazi, nuk ka diskutim për zanin e tyne, edhe që kanë punu me mri diçka në karierë me za, me talent. E Insa është rasti tjetër. Ka talent, se mësë të kishë pas talent si shkon këto, po Insa ka punu ma shumë në senet tjera se sa talentin që e ka. Para që tja fizike nuk një, fotot, Instagramin, që ajo është mira që Insa ka përdur shumë rrjetet sociale, ka di që është mi manovru, mi qitën në veti, mi këthy njerës ka vetja, edhe halja sot e lunë lojen shumë mirë të rrjeteve sociale, ta shë është mira kesh për një artist, ajo është tjetër punë, po Insa po din me manovru me fotoseksi dhe bombastike. Shumë nga këto konkurse garime nuk patë një gjatësi, po gjatë atyre viteve sa ishin aktive, dhruan shumë artist të cilët po vazhdojnë të shkëlqejnë tregun ton të mbi populluar.